Të dashur nxënës, sot jemi mbledhur për të kurorzuar punën e madhe që kemi bërë gjatë vitit shkollor, mësimin e shkronjave të arta të gjuhës tonë shqipe. Sot ju jeni gati një vit më të rritur. Në fillim, kur erdha në klasë, mendoja si mund të ishte ky vit shkollor, sa të vështirë do e kisha. Por çdo ditë në vazhdim, duke ju parë ju, buzëqeshjen tuaj, bukurinë tuaj, më zbukuruat edhe mua ditët, duke më bërë të ecë qetë në rrugën që kishem nisur. Çdo ditë isha falënderuese për ju, që ishit aq të mirë, plot botë e plot dashuri. Të dashur fëmijë, të dashur prindër, të gjithë së bashku, duke bashkëpunuar, duke ju pasur në krah në çdo vendim timin, erdhëm këtu, në përfundimin e habetares. Ju, tani nxënës, dini të lexoni gjuhën tonë shqipe, e unë jam krenare për ju, për punën tuaj. Do bëni krenar mamin e babi, gjyshin e gjyshen, motrat dhe vëllezërit. Do rriteni, do mësoni dhe do të bëheni të denjë për vendin tonë, për një të ardhme plot shpresë dhe më të mirë me ju. Ju dua shumë, mësuesa e erë.